Minë mërëma të ndërruar të lishikuës, jeni me edicionin që të lajmëve në klenë Macedoni. Përbërja e Komisionit qëtetëror të zgjetjeve vazhdojnë të përplasë pushtetin dhe opozitan. Kryetari Levizis Besa Bilal Kasami thotë se nuk do të lujoj që të ketë zgjetje pa përfajsuës të opozitës në KSHZ. Ndërsa Kryeministri Dimitar Kovacevski thëkson se përbërja e Komisionit qëtetëror të zgjetjeve duhet të zgjidhet konform ligjitë. Opozita shqiptare nuk do të lejoj të ketë zgjedhje pa antarin e tyre në Komisionin Shtetëror të zgjedheve. Kështu ka dekleruar kryetari i Lëvizjes Besa, Bilal Kasami. A i thot se pohimet e kreut të kuvendit Talat Gjaferi, se Komisionin Shtetëror i zgjedheve mund të funksionoj edhe me një anëtar më pak, nuk qëndrojnë, sepse, si që thekson, bëhet fjal për një bilans mes pozitës dhe opozitës në procesin zgjedhor. Kjo vetë të regon faktin që qeveria dhe shumica përmes uh, disa partive satelit mundohen që tja pamundësojnë opozitës uh, shqiptare që të ketë antarën e saj në uh, Komisionin Kjendror të Zgjedeve. Ne nuk do të lojojmë që në Zgjedeve të shkohet me Komision uh, Zgjedor të pak kompletuar, sepse kjo rrezikon uh, dhe pamundëson që qytetarët të kënë të drejt të barabart për të dhënë votën e tyre dhe për të bërë rotacionin politikë. Kryeministri Dimitar Kovacevski i shmanget përgjigjes së drejt për drejt rethantarit të opozitës në Komisionin Shtetëror të Zjedeve, por thekson se përbërja e saj duhet të jetë konform ligjit. Përbërja e Komisioni Shtetëror të Zgjedhjeve është reguluar në pajto e ligjin. Edhe kuvendi edhe Komisioni për Zgjedhje dhe e duhet të veproj si pas ligjit dhe ta kompletoj përbërje në këshëzës. Ndërsa kryetari i vëmëro dhe pëmënejës Kristian Mickoski dekleroj dje se nëse opozita shqiptare nuk e ka përfajtësuesin e saj në KSHZ, vëmëro dhe pëmënejë do të shqyrtoj edhe tërheqin e antarëve të saj. Ndryshimet kushtetuese janë investim për të ardhman. Pahumbur Azjo ka deklaruar kështu zëvëndës Kryeministri për qështje Europiana Bujan Maricic. Si pas ti, vendi është gati për fazën ardhshme të negociatave, por duhet të përfundojnë obligimet. Nga në tjetër vëmëro dhe përmëne e thotë se dosja e dobët e Macedonisë kanë dikuar që bashkimi Europian të mos i bëjë presion Bulgarisë. Nga samiti Këshillit evropian bëritën mesaje inkurajuese për zgjerimin e bëhes, kurse perspektiva evropiane e vendeve të Balkanit përëndimor është e realizueshme, tha zëvëndës krye ministri për qështi evropiane Bojan Maricic në seancën e përbashkët të Këshillit kombëtar për eurointegrime dhe Komisionit Parlamentar për qështi evropiane. Po pismo të se në nënveduva Jemi të gatë për fazën e arshme të negociatave, por duhet i përfundojmë obligimet nga korniza negociuese për aderimin e Republikës e Macedonisë veriut në Bashkimin Evropian, që e miratua më 19. korik 2022. Ndryshimet kushtetuese janë investim në të ardhme në tonë, pa humbur asgjë. Por ndryshe me nga vëmëro dhe pëmëneja, si pas tyre, për shka këtë krimit të pushtetit, askush nuk i ka bërë presione Bulgaris që të mos e blokoj rukëtimin evropian. Vendi ka dosje të dobot dhe, dhe nuk mund të lëvdohet para vendeve antare të bashkimit evropian, që ata të bëjnë presjonen daj Bulgaris. Fatkecisht, disa vende antare nuk janë të bindur se Macedonia meriton njësjen e negociatave për shkak të nivelit e lartë të krimit dhe korupcionit. Por, gjatë fjalimit të ti, zëvëndës krye ministri Bojan Maricic ka theksuar se më 13 nëntor kam përritur shkresa zyrtare e kryesuesit spanyol me kore per në emër të kryesimit me këshilin e bëhes për kushtet me të cilat RMV-ja mund t'i hap negociatat për klasteri një, vlerat fundamentale. Në letër potencohet se pas screeningu të përfunduar për klasteri një, Bashkimi Evropian vlerëson se mund të parashikoj hapje në këti klasteri, pasi të përfundoj faza e negociatave aderuese, ku do të përgaditen dhe miratojen u dhe rëfyesi për reforma administratën publike dhe u dhe rëfyesi për kapituit për sundimin e së drejtës me planin aksional shoqërues. Nga sot e në vendimin për fundimtar, qytetarët nuk mund që të kërkojnë në të dhënat e tyre të, të ketë edhe certifikatën e në fakt në certifikatë jetë edhe grafa etnike. Në gjukatën kështetuës është shqyrtuar liqëmëria udhëzimit për librat AM, ku ishte vën edhe grafa etnike. Gjukata kushtetuese vë në dyshim kushtetu e shmërin e vendosjes e grafës etnike në certifikatat e librave am të lindjes të të vdekurve dhe kurorzimit. Me këtë në seancën e sotme, Gjukata vendosjet të filloj procedur pasi si pasaj për kasia nacionale është private dhe ndjenjë e brendshme e gjdo individi. Vosledniot period, ustavniot sut ke ocenuva dali e ustavno, Gjykata kushtetuese në periudën vijuese do të vlerësoj a është kushtetuese që të përkratë të dhënat personalit të theksuara si që janë emri dhe mbi emri, të dhënat e lindjes dhe vendbanimit, që të dhëtare të theksojnë edhe nacionalitetin e tyre në librat amë të lindjes, të kurërzimit dhe të vdekjes. Zëdhënësja e gjykatës shtoj se është e drejt e gjdoj individit të vendohë sa do të jetë pjestari ndo një nacionalitetit të caktuar, a do të deklaruat për nacionalitetin e ti, por edhe të thiret në të drejten e ti për të mos u deklaruar për këtë dhe pikërisht për këtë është ngritur procedura. Sustavni od sud smeta dhe ka ovje osporeni odredbi. Gjikota kushtetu e se vlerëson se këto dispozitat të kontestuara nuk janë në pajtu e shmëri me kushtetutën me disa nene të kushtetutës përkatsisht me sundimin e së drejtës të përshirë me nenin 8, alineja 3, më pas në nenin 18, që garanton fshetësinë të dhonave personale. Kjo nënkupton se nga sot dhe deri në vendimin për fundimtar të gjykatës nuk duhet e kërkohen të dhëna të këtila nga qytetarët. Grafa e përkacisë etnike në certifikata erdi si ullëzimi Ministri të Drejtësisë Krenar Luga për të ishmangur rastet e punësimeve në administratë ku qytetarë të komësive tjera. Me një deklarat noteriale ndryshonin përkacinë etnike dhe zinin vendet e punës të rezervuara për bashkësit përkatës e etnike. Gjukata Supreme në sancën e sotme, shqyrtojë kërkesën e dorëzuar për rishqyrtim të jashtë zakon shumë të akgjikimi të për të landës parcelat në votno. Këshili për vebra penale në këtë gjukat, sol i vendim me të cilin hidhet poshtë si e kërkesa kërkesat të dënuarit i shkrujë Ministrit Nikola Gruevski për rishqyrtim të vendimit të gjukatës penale dhe vendimit të gjukatës sa apelit. Gruevski u dënua me 7 vjetë burk në shkall të par për parcelat në votno, ndërsa këtë vitë Apeli e ndryshoj akë gjukimin dhe jarriti dënimin në nëndë vjetë burg. Në vitin 2018, pas shpalje së dënimit me burg për rastin tanko, Nikola, Nikola Gruevski u aratist në Hungari, Kumori edhe Azil. Autoritetet Macedonase ka nëshuar një fletarest ndërkomtar për të. Sistemi i vjetër dhe i pa përdor shumë ka në onkologi do të ndryshohet në sistem tjetër, për të cilin do të duhet edhe ku i kualifikuar. Ministri i shëndëcis Fatmir Mejiti pranon se do të duhet ko për gjetjen e kuadrit, por thotë se nuk do të heqin dorë nga zgjidja e problemave. Dëri më 5 janar do të shpallet të nderi për sistemin kato, kurse pas shpallet do të duhet të gjendet kuadri kualifikuar. Ministri Shëndetsis Fatmir Mejiti, edhe pse i vedishëm se do të duhet ko, siguroj se do të gjendem 15 infermierët që do të punoj në këtë sistem. Thot se nuk do të heqin dorë nga zgjidhja problemeve. Do të gjejmë gjithë shka që duhet, po në duhet ko, por nuk do të heqin dorë. Në punën ton të përtishme shihni se nuk është si qishtë më parë, punët shkojnë në drejtim të mirë. Këto komente, Ministri Shëndecis i bëri gjatë vizitës në klinikën universitare për terapi fizikale në Shkup, ku promovua sistemi i ri bashkohor për rehabilitim robotik. Rëth 30 pacient në muaj do të mund të trajtohen me këtë rehabilitim. Bëhet fjallë për aparatin Lokmat që kushton 950.000 euro, mjetë e këto të Ministrisë Shëndecisë. Në amëngjës si pas listës së qyteteve më të ndotura europiane, Shkupi si pas një platformë u gjetë në top 10 me indeksin e ndotjes në 161. Nga qytetu i Shkupi të thonë se si pas platformës që bën matje në korale të ndotjes, Shkupi nuk figuron në listën në qyteteve më të ndotura. Si pas platformës IQ Air, Shkupi u gjetë në vendin e 5 të qyteteve më të ndotura në Evropë, me indeks të cilsis ajrit për 161. Ndotja ajrit në shkup ishte cilsuar si e dëmshme për shëndetin, kurse në nivel të kryeqendrave evropiane, ajer më të ndotur se shkupi ishte registruar në Sarajev. Por, ndryshe mendojnë nga qyteti shkupit, si pas tyre, para se të plasojnë tituj senzacional, duhet të konfirmohen. Shërbimi botrori monitorimit, i cili në kohë reale të regon të dhënat për nivelin e ndotjes së të gjitha qyteteve të botës, të regon qartë se shkupi nuk është më i ndotur asë në Macedoni e jo në botë. E njëjta konfirmuat edhe në stacionet komptare të mbajtjes së cilësi sajrit. Si qytete më të ndotura në Macedoni, në 48 orët e fundit janë Kavadari, Strumica dhe Tetova. Zyrtarët e komunitetit energetik kanë paralajmëruar Macedonin e Veriut, Bosni e Hercegovinën dhe Kosovën, se tashmë pes vite shkelin rregullat me të cilët u obliguan që ta kufizojnë ndotjen e ajrit dhe ambientit jetësor përmes termocentraleve. Nga ana tjetër, nga Drejtoria për pun Hidrometeorologjike ka njoftuar se në rajonin e Shkupit do të ketë paraqitje të mjekullës së dendur gjatë orëve të mëngjesit dhe ditës. Rreshi lokale të shiut priten gjatë fundjavës. Presidenti Vendit Stevo Pendarovski e ka pritur në takim shefin e shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura të Shqipëris, General Majorin Arben Kingji, i cili ndodhët për vizit zhurtare në vendin tonë. Pendarovski dhe Kingji diskutuan për bashkëpunimin u shtarak dhe të mbrojqes në dërmjet Macedonisë e Veriu dhe Shqipëris, për të cilin u konstatua se është në nivel të knajqëm, dhe se duhet të forcohet edhe mëtej për mes një dialogu të hapur dhe konstruktiv. Dy bashkëbiseduesi të shkëmbyën mendime dhe informacione për bashkëpunimi në kuadrë të NATO si dhe vendeve andare të saj. Kreu i forcave të armatosura të Shqipëri i Sarben u prit edhe nga shefi i shtatë madhërisë e armatës së Macedonisë së Veriut, general në në kolonelin Vasko Gjurqinovski dhe nga zëvëndës ministri i mbrojqës Tiron Jajaga. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani shprejët se vendi është të gati për gjdo skenar të Sërbis, komentët vim pas para paralejmrimave për sulme të mundshme të sërishme në veri të Kosovës. Ajo ka bërë të ditur se dera e saj është e hapur për të gjitha partnerat parlamentar edhe atë të opozitës. Pas deklaratave dhe paralajmërimeve për sulme të mundshme në veri të Kosovës, presidenti Avjosa Osmani tha se Kosova do t'i ndërmarrë masat e nevojshme për të ruajtur sovranitetin dhe integritetin territorial. Unë jam në kontakt përditshëm me institucionet e sigurisë dhe njëkohësisht edhe me partnerët ndërkombëtar në mënyrë që të ndërmarrim të gjitha masat e nevojshme që ta mbrojmë Kosovën, që ta mbrojmë integritetin tonë territorial dhe sovranitetin. Serbia nuk është që mendon mirë, nuk është që planifikon mirë, me rëndësi është që ne jemi të gatshëm për çdo skenar. Ajo foli edhe për ftesat për takimet me partitë parlamentare opozitare. Tha se dera e saj është e hapur për të gjithë që duan të punojnë për të mirën e qytetarëve. Do që ata dëshirojnë që të takohemi në mënyrë që të unifikojmë qëndrimet për këto tema që kanë rëndësi për gjithë të gjithë qytetarët tonë dhe për të ardhmën e vendit ton, si presidente e vendit jam e gatshëm. Osmani ditë më parë kishte ftuar partitë opozitare që të diskutonte për draft statutin e asociacionit të komunave me shumit serbe dhe që kritikat dhe komentet e tyre t'i dërgojnë në gjukatën kushtetuese për vlerësem. LDK-ja i ishte përgjigjur pozitivisht, për DK-ja kishte refuzuar të marrë pjes në takem, ndërsa takimi me kreone AAK-s nuk është realizuar për keç kuptime rreth orarit të takimit. Shefi diplomatisë italiane Antonio Tajani do të vizitoj të premë të në Tiranën si dhe portin e Shëngjinit për të diskutuar ma autoritetet shqiptare hapat konkret për zbatimin e marveshjes për strehimin e azil kërkuësëve nga Afrika e Veriut. Zëvëndës Kryeministit dhe Ministrë i Ashtëmi Italis, Antonio Tajani, do të vizitoj të premten, Krye Qytetin Shqiptar, si dhe Portin e Shëngjinit, për të diskutuar me autoritetet vëndase, hapat konkret për zbatimin e mërveshjes për stregimin e azit kërkuesve nga Afrika e Veriut. Në Albania, noi deciso... me Shqiprim kemi arritur një mërveshje me Kryeministri në Rama për përbalimin e emigracionit të palicëm. Kemi marrë këtë nisëm me një vend që ka aplikuar për të antarësuar në bashkimin evropian un paese che è a far parte dell'Unione Europea. Un do tiem në Tiranë të premten më 22 dhjetor. Do të takoj Ramën si dhe do të vizitoj portin e Shëngjinit, ku do të ankorohen anijet ushtarake që do të mbledhin në ujrat ndërkombëtare azil kërkuesi që vijnë nga vendet e tjera të botës dhe që do të dërgohen në Shqipëri dhe më pas do të kthehen në vendet e tyre të origjinës. Tajani tha se qeveria italiane nuk shqetësohet për pezullimin ratifikimi e ratifikimit të marrëveshjes nga gjykata kushtetuese shqiptare sepse ekziston vullneti për të mos dëryrë në vendimet e kësaj gjukate. Më datë 13 djetor, gjukata kushtetuese e Shqipëris e pezulloj ratifikimin e marveshjes italo-shqiptare pas kërkesës së opozitës. Një dit më parë, ambasador italian në Tiran Fabrizio Bucci u shpre optimist se më 18 djetor, gjukata kushtetuese do të avlesoj në përpudhje me ligje shqiptare këtë marveshje. Më ka që përfundojmë këtë edicion, ju falendurem për vëmendjen, miru pafsi.